Do të vazhdojmë të flasim për luftën në Kosovë. Këto ditë është shënuar dhe është përkujtuar sakrifica e dëshmorëve në Istog. Për të folur për dëshmorët e këtij qyteti, kam këtu në studio Ali Sefajin, ish pjesëtari ushtrisë lirimtare të Kosovës. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit për ftesën. Kam pa edhe juve edhe bashkëluftëtarë dhe familjarë duke i nderu dëshmorët edhe me organizime të ndryshme. Çfarë sjell për Istogun kjo periudhë kur gjithandej ka përkujtime për dëshmorë, për martir, për sakrificën që është bërë për liri? Po numri i manifestimeve tregon edhe sakrificën që është bërë për liri. Numrin e betejave, numrin e dëshmorëve dhe numrin e viktimave të rëna për lirinë e Kosovës. 12 dhe 13 prilli i vitit 1999 janë ditët e krenarisë një shekullore për Istogun dhe veçmas janë ditët e humbjeve të mëdha. Për arsye se komuna Istogut i ka humbur luftarët më të zot që i ka pas në gjirin e saj, nuk po flasim për luftarë të një betejë, po flasim për luftëtarë që kishin pothuajse një vit luftë në frontet të ndryshme anë kënd Kosovës, për burra që sakrifica për liri ishte shumë e vogël, karshi, dashnisë dhe gatishmërisë për me vdek. I lexojmë emrat e secilit: Ismet Bicaj, Skënder Maraj, Xhafer Mehmetaj, Bujar Visoqi, Izzet Shatri, Abedin Dervishaj, Nezir Mujaj, Ismail Fetahaj, Xhafer Haskaj. Është edhe një grafik tjetër. Ta janë dëshmorët që janë ra në betejën e 12 prillit. Shazim Hakaj, Syl Qetaj, Nejmedin Hakaj, Sami Gashi, Njomz Lipaj. Na fol nëse jo për gjithë, ndaj në kujtime për secilin çfarë kujton për tyre si bashkëluftëtar. Po dita e 12 prillit kur ne jemi sulmu, kemi qenë sulmuar për forcave të panumërta, krahasuar me numerikisht sa kemi qenë ne, dhe arsenal shumë fish ma të madhe se sa ne. Ne kemi pas atë municion që dihet dhe ta vlerësosh nga pozicioni sotëm, mund të ishte municion që mund të luftoje gjysmore. Mirë, po komandanti Ismet Bicaj thoshte që ushtarët serb mund të hynë vrell vetëm mbi trupin tim të vdekur. Dhe Ismet Bicaj pak municion krahasim me për arsye se municioni që është sjellë për ushtrinë lirimtare të Kosovës është dashur sjellë me krah, me kuaj dhe me mushka, dhe veçmas në atë kohë ishte e pamundshme furnizimi dhe siç thot populli duhet ta bënim gjakun barot. T'i ruanim fishekët dhe të mos mund t'i hidhnim atë sa e kërkonte koha. Ismeti ka ardhur nga Suedia, atje i ka lënë familjen, pas 16 vitesh është kthy për lirinë e Kosovës. Skënderi ka qenë edhe i burgosur politik. Xhaferi, njëri prej luftarëve më të mirë të njësisë speciale, Bujari, Izeti dhe Abedini të policisë ushtarake, Neziri dhe Smajli bashkëvendas të mi, djem që kanë dhënë gjithçka për ushtrinë lirimtare të Kosovës, dhe i fundit e rama ditë apo në kreshtat e asaj dite, është Xhafer Haskaj, njeriu që është bërë dëshmor në ditën e bashkimit me ushtrisë lirimtare të Kosovës. Për arsye se njerëzit që kanë qëllim të lartë dhe kanë fisnikri në jetën dhe në besimin e tyre, Zoti u mundson që të fitojnë atë që njerëzit nuk mund ta fitojnë. Është vrarë në ditën që është bashkuar ushtrisë lirimtare të Kosovës. Çka sakrifikuan këta? Patën familje, fëmijë, kë e lanë mbrapa, pse vendosën t'i bashkohen UÇK-s me shumica prej tyre ishin prind, dhe ishin prind të ri. Përjashtoj Ismetin që e kishte familjen e Suedi, të tjerët Skënderi i kishte fëmijë të vegjël, Izeti vajzë vetëm sa i kishte lindur, Abedini i kishte 2 fëmijë, Neziri i kishte 3, po ashtu i kishte edhe Xhafer Haskaj. Dhe flasim pastaj edhe për dëshmorit e rënë me 13 prill. Flasim Qazimi i kishte fëmijë të vegjël, njëjtë i kishte edhe Syla. Pra,
Shumica e këtyre dëshmorëve, fëmijët e tyre, ishin nën moshën 10 vjeçare, ishin në vatrat e luftës, ishin në pozicione ku mund të vriteshin në secilin moment. Mirë po, fëmijët e tyre ishin 90 vjeç. 90 vjet, kishte që kishin fëmijë edhe të moshës disa muajshe, apo disa ditë që kishin lindur. Mirë po këta e kishin veç një qëllim, lirin e Kosovës, sepse dinin që fëmijët e tyre nuk mund të rriteshin në robëri si që është rritur apo rritej gjenerata jonë. Arsimtari Qazim është figura e mësusit të matematikës, për që krejt jetën e ti. I ka edukuar brezat që ta duan Shqipërinë, krahas matematikës. E ka pas frymëzimin e tij jetësor, që njerëzit ta mbajnë gjallë ëndrrën për Shqipëri dhe Bashkim Troje Shqiptare. Apo komandanti Sylqeta, që vjen nga familja e madhe e luftarëve dhe dëshmorëve qetaj, cilë kanë luftu në shumicën e fronteve të Dugaxhinit dhe kanë rënë në 13 prill në Kaliqan, bashkë me Nexhmedinin, në ditën ku në një pozicion tjetër është vrarë Sami Gashi dhe një pozicion tjetër Njom Zlipaj. Është e zorshme të flasësh për arsye se s'mund t'i gjesh fjalët më të mira për madhështinë e këtyre njerëzve, për guximin, për sakrificën dhe për ballafaqimin. Për arsye se shumë prej tyre kanë pasur vetëm një karikator fishek, e që me atë mund të luftosh më pak se një minutë, mirë po të tillët janë varë pengesë që ushtria serbe dëpërtoi tek popullata civile me javë apo me muaj. E pastaj të mos flasim për betejat ku ata kanë marrë pjesë, për sakrificat njerëzore, për sjelljen e armëve dhe municionit nga Shqipëria dhe ajo që është më e rëndësishmja, lënien pas rënies së tyre të grave, të veja, të reja, të gjitha nën moshën 30 vjeçare dhe fëmijë të mitur nën moshën 10 vjeçare, cilë do duhej të rriteshin vetëm në nënën e që ajo të harronte se ishte grua dhe duhej të bëhej bashkë nën dhe babo. Po shumë që s'ka veç burra që kanë dalë edhe Njom Zlipaj. Njom Zlipaj është vrarë në masakrën kur i kanë zonë familjen Lipaj. Njomza pa i bo 15 vjetë. Ka qenë ushtrisë çlirimtare të Kosovës, për arsye se ne atë nuk kemi ditur as me letër njoftima, mirë po ka qenë shtathedhur dhe ka qenë vajzë e guximshme sa ne shpeshherë nuk do duhet ndoshta të pranonim ushtar të mitur nën moshën 18 vjeçare, mirë po guximi i kësaj gjenerate. Ka qenë shumë 15 vjet. Po, 15 vjeçare. Ushtare UÇK. Ushtare ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Një vajzë, një çike re. Po, ushtria çlirimtare e Kosovës, apo ta marr vetëm shembull i Stogun, i ka 3 dëshmore. 2 vajza të saj dhe një nuse, Luljeta Shaljen, që është nusja e Leonit, apo e kemi Mërvete Maksutaj, njënën pej luftëtarëve dhe dëshmorëve më të dalluara të luftës çlirimtare. Dhe në rast se krahason kontributin e burrave dhe të grave në luftën për lirinë e Kosovës, pas një dyshim që mund duket më i madh kontributi i burrave në tytën e pushkës, mirë po në komplet luftën për liri, unë besoj që numri i grave dhe kontributi i tyre është shumë më i madh se sa numri i burrave dhe veçmas sakrificat e pas luftës që ta mbojnë gjallë dhe ta rrisin atë që kanë lënë dëshmorët dhe luftarët e lirisë. I përmend shpesh në vazhdimsi, ish bashkëluftëtarët, dëshmorët jo veç të Stogut, po të krejt Kosovës, po megjithatë kjo është një farë periudhe ku rritet ndoshta edhe emocioni, edhe për shkak të organizimeve që mbahen. Çka do të thotë për shoqërinë që ky vargu i përkujtimeve gjithandej Kosovës? Për ditë kemi në edicionet lajmeve, organizime institucionale, përkujtime, lista të tëra të dëshmorëve, të masakruarve, të pafajshëm, gra, fëmijë, civil. Çka do të thotë kjo periudhë për shoqërinë tonë? Edhe si mesazh edhe si përkujtim. Kjo periudhë do duhet na vëdëson të gjithëve dhe të ishte këmbon alarmi. Sa shtrejt e kemi paguar një lirin, cili ishte çmimi dhe do duhet të ishte
fanar ndriqus që ne asnjëherë mos ta gabojmë rrugën dhe sa herë i vizitojmë në përvjetore, në përditshmëri, ka kalojmë pranë lapidarëve të tyre, që ne t'i thirrim arsyes, t'i thirrim mendjes, ta duam vendin ton, t'i shërbejmë me përkushtim, për arsye se sakrifica që është bën dhe me gjakun që është lakë jo tokë, është shumë e madhe për të sillur, ne se sillem sot të papërgjegjshëm apo gjakftoft ndaj këtij suksesi që e kemi pas si rezultat i sakrificave të panumërta që e kanë bërë këto burra dhe këto gra. Dhe çështë duket është sjellja institucionale në këto ditë kur organizohen gjithandej ngjarje, përkujtime, akademi. Po ndukje që shpesh herë në formë mund të jetë e kënaqshme për arsye se mund gjejnë ndonjëherë ku qoftë niveli lokal apo qendror, qoftë edhe të dërgojnë telegrame apo të nxjerrin statuse në Facebook. Mirë po praktikisht, në rast se ti nuk e vlerëson luftën e ushtrisë lirimtare si koncept, nuk i vlerëson drejtuesit të saj, nuk ke mirë kuptim për krejt të gjallët që kanë qenë bashkëluftarë të këtyre dëshmorëve. Thjesht ajo paraqet hipokrizi në këtë rrugtim. Unë uroj që ta shembuj të nderimit të dëshmorëve dhe të martirëve t'jenë shaj reflektimi që ata të mos i kenë vetën sa për syefaqësi, mirë po të angazhohen maksimalisht që amaneti i dëshmorëve të shkojnë vend, që shoqëria jonë t'jetë e mirëfillt dhe të kemi shtet, institucione dhe mekanizma që i nderojnë dëshmorët, që nuk botojnë libra, nuk bojnë ekspozita që e mohojnë luftën ton apo e përgënjështrojnë rrafimin ton për luftën për liri. Kur është puna tek këta mekanizmat pati debat të gjerë për shkak të dhënave, për shkak të ekspozitës në sheshin e Prishtinës, a do duhet jetë fokus sidomos tash në këtë periudhë, çështja e finalizimit të një projekti nacional, kombëtar, institucional, që të dhënat, referencat jetë direkt prej institucioneve, që të mos lihet hapësirë për keq interpretime, ose me dashje, ose pa dashje, dhe të kemi debate të tilla për një temë që është ndër më të ndjeshmet për historinë tonë. Po, nëse shes sakrificën, sa është bën, dhe institucionet që janë ndërtu pas asaj sakrifice, është e habitshme si është neglizhu dhe është vanu kjo punë deri në këto përmosa. Mirë po të dhona ka të bollshme në institucionet të ndryshme që do të mund të përmbledheshin në një libër apo një dy libra të veçanta ku do t'ju referohen edhe dëshmorëve, edhe martirëve që të kenë numrin e sakt dhe të mos kem pastaj divergjenca apo të mos kem përkufizime cilat e amnistojnë Serbinë nga shënjestrimi i viktimave civile. Sefaj, faleminderit shumë që erdhe sonte në kontakt. Faleminderit për ftesën dhe uroj që ne t'jemi syqel dhe të vlerësojmë ata që dhanë ma shtrajten për lirinë që ne e gëzojmë sot. E në anën tjetër, institucionet